Emisioni Jet o Jet me Ton Zogjanin për krahët nga Top Store, Dyba Metal, Rimida, Agrion, Corona Dent e Spitali Lindja. Mirë Rama, me që mi kesha, sonde e kam tëftuar Aferdit Maliqin, gazetare, opinioniste, analiste, zë kritik, me atë qëtësine vetë, shumë shpesh e thot ato që politika nuk o qef me dëgju. Aferdit, mirë Rama, e mirë se erdhe. Mirë Rama, mirë se të gjeta, tash në një pozicion tjetër. Pa tjetër që një pozicion tjetër tash do t'jem shumë i sjellë, shumë e edukum, sepse këto... Nuk më dërhyn, do më thonë ja, absolutisht. Aferdit, jetës publike ju keni përkushtu që gjatë kohë, por që aktiv gjithmonë në media, si po e sheh pozicionin në media, po flasë në këto 6 vitet e fundit, konkretisht duke e pa që mediat në përgjësi janë sulmu nga pushteti, jo që pushtetet e kaluara nuk i kanë sulmu sepse problemat madhe kanë me mediat, por që a menon që është më e theksume nga kjo qeveri. Jeton gjonat kanë ndryshu, unë jam në media që nga viti 1999, dhe më thonë me njerë mas luftës, mas shlirimet, unë jam angazhu në media në shtator të vitit 1999, kam pas, ko pasua ndërprerje në kuptimin që kam pas pozita publike, po që kanë qenë të lidhura me media, dhe kur kam punu në institucione publike, kanë qenë pozita me marrëdhënie publike, ose në RTK, ku kam qenë në bordin RTK-s edhe për një mandat kryetare. Unë muj me, nëse e bëjmë një krahasim mes asaj kur unë ja kom nis dhe kur tash, kur është media tash është një ndryshim jashtëzakonisht shumë i madh, për faktin se në vitin 1999 ose në vitet e para të pas luftës kushtet kanë qenë ndryshe, ka pas media pothuajse komplet media të shkruar edhe shumë pak media një agjenci ose 2 agjenci media online edhe pak televizione, pra fokusi i shumëve ka qenë në media të shkrume, por me kohën, me transformimin e medias, me transformimin, me zhvillimin e teknologjisë informative, tash sot kemi një media tjetër, kemi, është shumë e përqendrume te rrjetet sociale, te media online, pra nuk kemi ma media të shkrume, na ka marrë malli me i kap ato gazetat në dorë, pra ka ndryshu gjithë shka dhe sot jemi në një stad tjetër, në një trend të ri, për shkak se bota është në një trend të ri dhe ne si media jemi të obliguar me ndjek trendin e ri që po shkon. Por në aspektin tjetër, çfarë media ka pësu në këto, në aspekt me politikën është fjala. Unë kam qenë vetë në një pozicion ku jam ndesh me politikën. Edhe në kohën kur unë kam qenë në atë pozicion, po flas për RTK-n, kjo parti që sot është në opozit, në atë ka qenë në opozit dhe ka qenë pothuajse ka pas diskursin e njëjtë ndaj disa mediave të caktuara, përfshirë këtu edhe radio televizionet e Kosovës. Kur erdhi në pushtet, e ndroi diskursin dhe e kishte pothuajse të njëjtë për shumicën e mediave, të ashpër. Dhe unë nuk e kujtoj që një diskurs të tillë kanë pas edhe qeveri tjera ose parti tjera. Është normale si ndoshta dikush, ndonjë antar partie ose ndonjë zyrtar i lartë mund të ketë pas ndonjë media ose ndonjë gazetar të caktuar, po jo ndaj një tërësie media dhe ndaj tërësisë opinione, pra ka qenë më ndryshe. Sot jemi media sulmot, ose ne të dytë jemi opinionista dhe të dytë e dim se me çfarë përballohemi. Do me thonë, ti në baza ditore marrim sulme si na jena zëdhënësat e Vučićit, jena, do me thonë, çfarë do që ne thejme dhe çfarë do
shkruajmë që nuk i konvenon partisë në pushtet është do më thonë ne jemi tradhtarët i vendit, që është realisht është shumë e ollë kjo që po ndodhë. Sidomos me një pjesë tonë që unë po flasë për veti, unë jam aktive që nga mosha 16 vjeqare, do më thonë si zonëse shkollës mesme, për vitit parë shkollës mesme, unë jam aktive, unë jam rritë në për protesta, unë vetë 16 vjetë i kam pas kur policia ka ardhë ka arrestu në shkollë, do më thonë, i rjetë për 16 vjetë i arrestu? Po, i normë kanë marrë në shkollë, për shkak të pjesëmarrjes në protesta në atë kohë dhe organizimeve që i kombatë protestave në Drenas. Pra, unë edhe një numër i madh i njerëzve që sot kanë opinione, kanë një histori, kanë një trashëgimi dhe quhen ata njerëz tradhtar dhe bashkëpunëtor dhe Vučićit për ne është të mërshme diskursi që është kriju nga lëvizjave të vendosjes. Me që jeni gjatë kohë në media, sot i ka sulmu direkt kandidati nga radhët e vetë vendosjes, zoti Faton Peci, kandidat nga radhët e vetë vendosjes në Mitrovic, zoti Peci i ka sulmu 4 ose 5 gazetarë, si bie fjala, Baton Haxhiu, Nermal Pandurin, Adriatik Kelmendin, kështu, një pjesë të tyre, edhe me sa shumë shpejt lexova, javë kishtë taktu edhe vitet e burgit 3 deri në 5 vjetë. A ka pas kështu për para, për shembull, ministri aktual në detyrë edhe kandidat për kryetar të Mitrovicës Jugut. A ka ndodhur kështu për para? Jo, që e kish kry, domethënë punën e gjyqësorit e kish kry. Ai vjet kish caktuar tash veç me shku mi marr ata. Po, patërsia e kësaj qeverie këtë diskurs që e kanë mbjellë. Pra, unë të thash, nuk është edhe rasisht që në raportet ndërkombëtare media, se e drejta e lirisë e mediave në Kosovë gjithmonë po del poshtë ma poshtë për shkak të diskursit që qeveria dhe politikanët kanë nga i mediave. Kjo është e të mërshme çfarë ka ndodhur. Domethënë, të akuzohen 4-5 ose 5-6 opinionistët në Kosovë. Të qapsaktojsh edhe burgun për me, kjo është shkelje të drejtave komplet të liri, përveç të lirive të mediave dhe sulm ndaj demokracisë. Gazetari e mbrohet me ligj e drejta e gazetarit, është një ligj që i mbrohen edhe burimet e gazetarit. Nëse ti ki fartë se unë ose ti ose filan gazetari ka shpif, shko, orientojo prokurorisë dhe po mendoj që gjykata merret me këtë çështje, por që ti thuhet një gazetari që është zëdhënës i Vučićit dhe që t'ja saktojsh edhe sa vite burg ka mi majt ai gazetar, për me kjo është e të mërshme. Unë menoj që këta njerëz nuk do të në asnjë mënyrë me qenë pjesë e politike, sepse ta drejt për drejt janë të e sulmu demokracinë e vendit. Nuk është që po na sulmujnë veç neve, apo kupton se nëse e kanë sulmu Lirimin, Beratin, Batonin, atje na kanë sulmu edhe të gjithë njeve që po folim që t'jemi të njëjtin linja. Do më thonë, ta po e sulmojnë demokracinë e vendit, sepse në këtë rast neve po na shantazhojnë, po na sulmojnë, po mënohen me na frikësu, mirë po qa ndodhë që nesër mas nesër dikush në rrugë mundet më të dalë dhe më të thonë, për shkak se joshët nga diskursi i tyne, mundet më të nalë, më të rej ose me të, si që ndodhë i brejt i rasin me politikanin Armen Zemaj. Do më thonë, për shkak që ti diskursit që kanë këto partia në pushtet, njerëzit menojnë që janë të lirë, me fy, me akuzu dhe me gjyku se cilin që nuk menon sikur ata. Kur e shë ketë këtë gjë edhe ketë kjo klim që është kriju, a ka gjas që kjo krijohet edhe si shkak edhe si pasoj që të arruin pushtetin, edhe e kanë zgjedhë këtë mekanizëm që të qëndrojnë ende në pushtet, sepse kjo formë menoj që ju ka rezultua suksesshme, se ne i dim protestat, organizimet e cilat sulmet që i kanë Po, mos harrojmë se në kohën ku këta kanë qenë në opozit, pikërisht këto media e kanë ndihmu. Nuk janë orë rasisht ta në qeveri, po, janë orë në qeveri me ndimin e media, sepse roli i mediave është me akuzu ose me kritiku qeverin. Zakonisht. Zakonisht, që kjo është pushteti me... Se s'ki shka i bën opozitës. Po, se më opozitën media smerët, më thonë, roli i mediave është një farloj opozite, e kritikon, ja publikon o shantazhet, aferat korruptive, gjithë shka, dhe më thonë.
këto që e kanë bë mediat nuk kanë bë partitë opozitare fatkeqësisht, dhe tash akuza tyne ka qenë shumë më e fortë ndaj mediave. Ti den për shembull ai Kurti ka dalë në fushat zgjedhore dhe ka thonë mos shikoni media dhe mos i dëgjoni analistat. Pra ka thonë në kuptimin që këta po ju helmojnë juve se po thonë të kundërtën e asaj që nuk i pëlqen qeverisë. Pra kemi një qeveri e cila në këto 5 vjet e ka pas një luftë speciale ndaj media, po e them luftë speciale ndaj media në mënyrën se si e ka zgjedh mi sulmu mediave. Luftën me media kërkush se ka fitu. Nështë menon ai që e ka të fitume, po luftën me media kërkush se ka fitu. Edhe nga frika që ata tash edhe rezultatet në zgjedhjet lokale edhe me vetë faktin se asnjë parti politike nuk pranoj me hyrë në koalicion me ta dhe me bë qeverin, i ka kap tash kjo panika se nuk mund të jenë më pjesë e qeverisë. Pastaj ne të gjithë dimë jemi dëshmitar të aferave të mëdha korruptive, nga frika se nuk jenë pjesë e qeverisë, gjykatat, prokuroria mundën me fillu punën e vetë, ata vazhdojnë me ataku një pjesë të mediave dhe një pjesë të analistëve të cilët menojnë që e bojnë opinionin publik. Do më thonë e krijojnë një opinioni publik për qeverinë dhe për lëvizjen vetëvetose. Mirë, me qemi të kjo temë, ju e një gazetare me përvojë shumë gjatë, a lejohet për shembull në exit polle, a lejohet me bë gabime? Dëgja, exit pollet është një natyrë tjetër, ata kanë një farloj mostre që e bajnë, do më thonë, atë farë exit polle, ata me sa djone njën nga ata, sërshjala për Mitrovicën, apo? E ka pranu gabimin, do më thonë, gabime në exit polle ndodhin gjithkund botë. Do më thonë, nuk është rasti para si fundit, ka ndodhë edhe më herët në Kosovë, ndodhi edhe tash në Mitrovicë, po exit pollet nuk janë vota e qytetarit, nuk është vota në kuti. Do më thonë, mund ndodhë që ti ke votu tjetër kanë, edhe kur deli thu, danë me thonë që ke votu tjetër kanë, apo kur danë, kur ti ke votu ndryshe, si opinionin e jebë ndryshe. Dhe këtu ka qenë dështimi e exit pollit, po nuk është na i dështim që na duhet mi gjyku ose mi ataku ata. Ka ndodhë në Amerikë, ndodhë çdo konë. Ajo që është e rëndësishme është vota qytetarit në kuti edhe vendimi, do më thonë, raporti Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, rezultatet që e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Të gjitha të tjera... Se me exit poll, na nuk e mojnë amend që u bo kryetar në i kush. Ja, absolutisht, unë se di. Unë e di saktë që edhe njëherë ka pas një gabim të exit pollit, po a fshet që nuk po më kujtohet për kënë nuk kanë. Po se nuk është i rëndësishëm. Po nuk e determinon faktin kur zgjidhet, sepse exit pollet menoj që duhet të bëhen ato pyetjet masi del prej kutisë e votimit. Do më dhëna, e ka kry detyrën e ka kry detyrën e vetë dhe shpesher njerëzit preferojnë me tregu të vërtetën. Edhe këtu ka ra ndesh pastaj, por unë nuk menoj që duhet më gjyku organizata që ka bërë këtë punë, sepse nuk është vështirë organizata, 3 organizata që kanë bërë exit polla, kanë dalë me një rezultat njëjtë. Të përafërt. Mirë. Jo e një pronare një media private, e cila është online, gazeta Skaner. Qështë po shkën puna? Dëgjon, në këtë kohë nuk është edhe e letë me egzistu një medium, por shkak se përveç qeveria, du më thonë, nuk është që një mëndë një medium ose si që ka qenë më herët, ministrit ose ndërmarrjet publike kanë ndihmu mediat me shpallje me këto gjëra tjera. Pastaj shto që edhe bizneset i ka ataku shumë në kuptimin që ne gjithë e dimë ku janë bizneset, rritja energjisë elektrike, ka ataku mos lejimi i punës, çfarë ato duhet të bëjnë, domethënë, është një farë ngulfatje e bizneseve që kjo ndikon edhe në punën e mediave, sepse na media në një farë forme, mediat e pavarura online varen prej bizneseve, varen prej reklamave, dhe nëse bizneset nuk kanë shumë mundësi për reklama, atëherë edhe neve na atakon drejt për drejt. Pastaj shtortu se na nuk është një kulturë shumë e madhe e bizneseve që të reklamojnë. Për shembull në Shqipëni e krejt një kulturë tjetër, bizneset edhe ligji ja vlejon atje që një pjesë të fondeve ta përcaktojnë për media në kuptimin që ta lirohen në tatime që apo dione, na këto nuk e kemi dhe kjo e vështirëson. Megjithatë, po mbjetojmë si të gjithë të tjerët. Pse është këtë që kjo dashni, për shembull, sa është në opozit, ka një raport fantastik me mediat, momentin që vjen pushtet, se cila qeveri,
përjashtu këto atë fundit, se cila qeveri dyqysh e ka një farë dëshire kështu pe mrena me mujtë mi mshil, mediat një 4 vjetë sa është në qeveri. Pse ndodhë kjo? Po, se media e raporton. Media, do të thonë, nëse ka diçka, media raporton për afera, për korrupsion, për paregullësi, për punësime, për nepotizëm, dhe kjo normal që nuk i konvenon asnjë lloj qeverie. Nuk i konvenon. Se nëse ti e ke e din sakt që është bërë një aferë korruptive dhe ja ke dhënë tenderin filan personit i cili është i afërt me partinë tonë, ose deri dje keni qenë bashkë, atëherë dhe media e pasqyron këtë çështje, nuk i konvenon kërkujt se ofera korruptive, pastaj dikon e çon borg. Dikon e çon borg. Kjo është arsyeja pse media gjithmonë janë luftë me pushtetin. Mos ti na ka tenderat se është sport i rënd për peshë atleta. Jo, na si. Kemi folë gjatë, po tenderat kanë lullëzu. Tenderat një burimor kanë lullëzu. E vërtet, po mënej, e vërtet. Në kuptimin sa kemi po e lezu, se tani jenë organet e rendit ato, organet gjithësore. Një mos arrum se mos ishin mediat, nuk ishin po publike këto. Absolutisht. E me gjasë që e dëshira që mi mshel një 4 vjetë që mi kryjë do punë të veta. A fërdit, këta njerës që merren me politikë dhe që i ke për cilë për shumë kohë, përzem, një politikan ose deputet ose minister e ka rogën, ha e pjallojna 1.500 euro. Edhe 1.500 euro tash një njeri që ka vullnet me punu ose biznes privat, mundet mi siguru me pas një pag 1.500 euro. Mundet. Qka është në këtë dëshirë për me hi në pushtet? A ke analizu në e herë? Në mos se qitë pak mund me marë gjithkon. A mos ta kanë vullnet më nej përmirësu jetën dhe mirëqenin e fëmijëve tonë? Dësha, kur t'jesh në pushtet, është pak autoriteti është maj madhë. Njerëzit dikush ka qef me konë autoritativ. Ki disa beneficione që ti ma shumë, pasaj në vetë që qenje njerëzore, kena qef ata në pushtet mi qyrë pak si ma naltë, apo kupton. Mundësit janë matë mëdhaja për me dal jashtë, për me pas kontakte, për me pas mundësi dikush tendera e qapo djone, prej pozicionit temë dhe tonit. Nuk e pas kanë këtë jetën e mirë. Prej pozicionit temë dhe tonit nuk mujna mi ba ato... Se pas kanë jetën e mirë, nuk po nisë kanë me njetë mirë. Ta të regoj një shok i ime, një meti imi punon të marrët në Agencionin për Antikorupcion. Po. Edhe në Agencionin Antikorupcion, gjdo vetë, në gjdo mars të vitit kalendarik, figurat, do më thonë, pozicionet publike kanë për obligim me deklaru pasuri. Po, me plëcuat formulare. Edhe a ishi, do më thonë se ka punu që aty edhe në ndërkoj. Edhe më thirim të telefon, ta i tha, mërë, po du mu qmen, ta pse po du mu që, pse që ndodhi, ta rokën 350 euro. Gruja nuk i punon, tha ka shpi, ka banes, gruja ka kërë, ty ka kërë, ka i kanë marë, thash, po qëre ku punon, pozicionin qërja. A vedin aja Barceleta që ma kujtove, tha, fillaj njone me punu në ministri, dhe fillaj me vjedhe, dhe një dit atin e thirin i thojnë, mërë ty, zotni, poga është ka del, po të si e ka e merë. Qyshtet, a dhe rrugë, në dhojnë këtu, a? Kështu që problemi është se unë menaj që këta nuk shkojnë absolutisht për rrugë. Me gjitha të... Po, edhe qytetar është shumë interesant, që unë për veti po ta shpjegoj. Unë kur jam kanë në punë në institucione publike, njerëzit për shembull pjonalt kanë përshëndet, kanë qyrë ma ndryshe. Momentin që ti s'jen punë në qatë institucion, i njëjti njeri që bëvaki 20 herë ka thirë në telefon, ba që nuk të shemë. Ja, gajle se ka. Hish, ba që nuk shemë. Kjo është interesant mentaliteti, dhe të pas parasysh se jetojmë që të mentalitet, atër njerëzit e dojnë punën që është pak me autoritet e me pushtet. Sepse menon që kanë autoritet në ambientin ku jetojnë. Ata njerëz dhe përveç atyre arsyeve që i cekëm më parë. Ata njerëz e respektojnë pozitën e jo personit. Kjo është fatkeqësisht. Kjo është fatkeqësi, kjo është mendësia jona. Mendësia jona edhe dhash zot të ndryshohet e gjasat janë shumë të vogla.
Kemi pas afërtit zgjedhje, Pas zgjedhje, amo këtë të zgjedhje s'kanë me prodhona i zgjidhje. Zgjidhje s'kemi. I kalum zgjedhjet lokale, fazën e parë, tani jena afer balotajit, jo jeni njose rrethonave në nivel vendi, po specifikisht e keni ma për zemër drenasin, tani ma drenasi ka përfundu si proces, edhe si me thonë, pak jena pak ma të lirë me fol për komplet gjëp në kuptimin që ma asë të dëmtojmë kërkan, e asë nuk e favorizojmë kërkan. Qka ndodhe egzaksisht? Qa po ndodhe në drenas? Se di, diçka, ju ka hi një farë fitmi, thët nona jem, një farë fitmi ju ka hi diçka sumë porazit një aferdit, diçka. Unë e më rezervu me folë për drenasin të Tash ka përfundu procesi, s'kam pas qef se... Edhe gara, me të kalë të drejtën, dhe gara si gara t'jem ka lëndu mënyrën se si është ba, apo den akuza ndaj njëni tjetrit, s'kom pas qef mi parë, si të qofë ka ndodhë ajo që ka ndodhë dhe qytetari ka me vot, ka vendos. Unë menoj që gabimet në start jënë ba, në momentin ku nuk jënë ullë palët, edhe me tentu mu ba kompromisi, të pas parasysh që aj rajon është bastion i PDK-s. Edhe PDK-ja e ka marrë si të mirë qenë që ka bastion dhe kush do që del e piton garen. Mirë po, të pas parasysh që Ramiz Ladrovsi, kryetari aktuale dhe i zgjedhuri i zgjedhjeve të fundit, ka pas autoritet në Drenas, edhe për faktin që ka një background të vetë të aktivitetit kombëtar, që 40 vjetë, i takon një familje heroike, edhe nëse komplet i përjashtojmë këto, me gjithata i ka punu. Edhe njerëzit punën e kanë pa, sepse nëse ti në deri në vitin 2016-2017 ke jetu 2-3 kilometra afër drenasit, i ka një paralagje e drenasit dhe kanë mungu gjërat elementare, ndryqimi, rruga, kanalizimi, ujësillëci, kontenierat, sa diki. Edhe qytetarin në zgjedhje lokale voton për ato që menon që ja kryjnë shërbimet për të cilat ai përballet në baza dytore. Dhe të pas parasysh to, ata kanë votu edhe për shërbimet që kryetari i komunës i ka ofru për qytetarët, nuk po thomë për të gjithë, po për një pjesë të madhe, sepse projektet punë ka gjithmonë, por edhe mënyra se si ndodhi që të hiqet ose të eliminohet nga gara, një kryetar me cilin vetë PDK-ja ishte krenu, t'jem të sinqert, 2 ditë para vendimit të kryesisë e PDK-s, me Emri Krasni që të bo një postim në rrjetin e tij social Facebook dhe ishte krenu me komunat që ishin dalë transparente dhe njëra ndërtoj ishte edhe drenase. Pastaj ishte irritu njerëzit atje, e morën sikur që kush është Prishtina me na tregu neve, kënë me votu drenas. Kandidati i PDK-s, me gjithë respektin, një djalë jashtëzakonisht i mirë Petriti, por jo me një rreth të mirë, tash do me thonë ta njerëzit që kanë qenë, nëse dikush e ka dëmtu Petritin, e ka dëmtu fotografia ati e parë, kur e ka publiku me njerëzit që kanë qenë më herët, që janë në PDK, kanë pas pozita, por nuk është që kanë pas najfar autoriteti që kanë najfar autoriteti ose respekt në... E kanë shfrytzu në kuptimin Partinë Demokratike për benefite këtë personale dhe kjo menoj që ta hup autoritetin në vendin ku jetan. Nuk sjellin vota ma ata, janë po mos sjellja votës në kupton që ata janë kanë zakonisht të prirur veç për familjet e tyre dhe rrethin e ngushtë familjar. Asaj që këtë pozicion e ka shfrytzu Ramizi edhe fitoj. Unë e kom ditë që në start që kom e fitu, se kom pa mentalitetin e Drenas, dhe më thonë sarë që jem shku, unë jem dalë, kom pi kafe, e kom pa mentalitetin që ka qenë mentalitet një farë fryme irrituse. Dhe më thonë, kush qënë ata me na tregu na kon me votu. Dhe në momentin që dikush thot kush qënë ata me tregu kon me votu, tregon që ka me shku vota. Situata ka agravu. Na si popull, kemi qenë vetë viktim. Dhe më thonë, dhe në vitin 1999 na kemi qenë viktime dhe ti e ke pasi na gjithmonë në momentet caktuar rreshtohemi me ata që i konsiderojnë viktim.
Dhe në rastin konkret, Ramizi, mënyra se si u jekt, ata e morën sikur e gjujtën sikur abdin. Po, e përdorën edhe e gjujtën sikur leck. Po, edhe qysh këmera viktime dhe pastaj populli u rështu rreth Ramizit. Si do që tjetë, menoj që njerë që kanë dhonë kontributu do të vlerësohen edhe nga subjekti edhe nga komplet gjëja për shkakun që kanë kalume, kanë... Fakt, partit politike, sidomos dy partit kryesore, PDK dhe LDK, që janë shtetëformuese, që janë barësët procesave të rëndësishme këtij vendi, dohet të kenë kujdes në njerëzit që janë nga ditët e para në PDK, por edhe që megjithatë janë kuadro, kanë një farloj backgroundi, janë asetet e partisë. Se cila parti do të me luftu me marë sa ma shumë vota, e jo me jek njerëzit që me eliminu ata që mund me cilë vota, dhe më thonë. Aferdit, tani jemi afer balotajit, edhe 2 javë kështu, ose ma pak se 2 javë kanë betë. Po, kemi pa një gjuhë shumë të vrajsh në mes të liderve të partive. Si bie fjala lideri AAK-s, Ramush Haradinaj, disa herë ju ka referu zotit Kurti. Vazhdimisht, po e citoj se si ka thënë është i shitun, është i Serbis, kështu, bla bla bla. Edhe, qka është ka ndodhë, apo më nësh me kuptu për shembull që në zgjedhje lokale tash vetë vendosja edhe AAK në 2 apo 3 komuna deri sot që po flasim, ka bo koalicion. Çka po ndodhë kjo kështu? Për mu kjo e absurde që AAK me hi në koalicion me vetë vendosjen, të pas parasysh që to akuzat e forta që i kanë, sidomos Ramush Haradinaj që i ka ndaj Albin Kurtit. Kjo është akuzë në kuptimin që kur thët dikush ty që ti je me armikun tim, në më thonë tim ma nuk do të ndjesh i sigur me dalë në rrugë. Po. Kjo nuk është akuzë, kjo është... Ramushi ka thonë Albinit është njeri Serbis, punon për Serbin, është njeri Serbis. Edhe tash e shojmë në 3 komuna në Prizren, Jonik, në fushë Kosova, AAK bën koalicion me vetë vendosjen dhe Ramushi hesht, është pak absurde. Unë e kuptoj që beni, dhe më thonë, ndryshon atmosfera në komunë çfarë është në qendër. Po me gjithatë? Po me gjithatë të njëjtat partijën, të njëjtën logjike kanë, a kupton, kjo është pak e çuditshme, unë mendoj që Ramushi duhet me në asë qaru që të farë punën e qëtyne koalicioneve që për mu nuk janë fort fair, nuk është fair. Nuk është fair pe i votusin tonë. Po kuj kombenan s'ka problem. Jo, ti votusin tonë e ke josh vazhdimisht që ky është kështo. Dhe pas taj edhe në nivel qendror ti ke thonë, unë jam gjendje, mi dhonë votat e mia për një qeveri të partive ish opozitare, pa marrë pjesë fare në qeveri, veç me hjek këta se po na bën dëm. Dhe tash, një parti që po të bë dëm, ti po shkon për ja bën numrat për me marrë pushtetin në, sidomos Prizreni që është komunë e madhe. Po në nivelin lokal? Po. E ato nivelin lokal është vot, do më thonë vot edhe për nivelin qendror. Qa jo votu që ata njerët kanë me të votu. Ata pëjhallon dhe nuk vinë. Po, nesër 10 orë nëse shuajmë në zgjedhjet jashtëzakonshme që ta njerët të Prizrenit, të Qjonikut, të Deçanit, të fushë Kosovës, që në AAK kanë me votu Ramushin. Tash, kush po i bjen me votu ata? A me votu vetë vendosin, a me votu Ramushin? Të të problem, kërkush së mbi bjen pije. Jo, unë për vetës, ka qenë e çuditshme, edhe s'ko mujtë asë në pije mira. Se një, dëgjo, edhe politik ka preparime. Po ka. Ka parime, o jam as jam, o po du me ba me ty, o s'po du me ba me ty. Përderi sa ne që i flasim në televizion, i kemi do parime që nuk i te kalojmë, edhe pa asë një përgjësi publike, dhe më thonë se nësë kemi votë. Jo, absolutisht. Edhe nuk e kemi atë lashe, këta shumë letë po e kalojnë këtë gjë edhe vish po largohen, pak po skejohen, dhe i sot kryet procesi, edhe në regull është si kur së bo kur gjë. Pak e çuditshme. Aferdit, me që jemi të zgjedhjet se në këtë ven, na pse a mos po prodhojnë ana e Volkswagena, ana e Mercedesa. Na përzgjedhje kemi me folë. Pse a me thonë që na ra shitja hipotetikisht e veturës që ne e prodhojmë, jo. Zgjedhje, qështu, o zgjedhë që to e në muhabetet tona që na përcjellin çdo ditë. Tash nga zgjedhjet lokale, kalojmë të zgjedhjet qendrore. Patëm zgjedhje
blokad, qeveria si boni numrat për me kalu. S'ke interesu me po numrat? Nuk e dim, a ka pas interesim, po me gjitha të sube. Ta shpritet me shku vendi prap në zgjedhje. Po para se me dalë të zgjedhjet, se e shini, si do të procedon të ashket kjo gjë. Mandatari i cili o mandatu nga presidenti Vjosa Osmani i Zoti Kurti, si Murvota, tash ma kjo nuk ka të drejt ligjerisht të propozohet, do të propozohet mrenda një afati dhe ditor dikush tjetër. Po e shenaj version që mundet me u propozu dikush nga radhët e vetëvendosjes, a jipet si mundësi, apo si shkon si procedur? Une menoj që ajo që pa më dje sot me disa në shkrim me ma shumë është teatri vetëvendosjes, se sa që ka diçka konkrete për me ba një qeveri. Sepse Albin Kurti nuk mundet me paramendu me adhanë postin e kryeministrit dikuj tjetër, kja kush kjaj në vetëvendosje, sepse ne kemi thonë vazhdimisht ajo është Albini dhe të tjere, dhe më thonë, s'ka Albini... S'ka 1, 2, 3, 4, ka 1 10 vene bësht tani... Dhe të tjeret. Pra është, dhe më thonë, është naj loj, që kemi pa diri me tani lojrat në kuvend, po nuk besoj që ka diçka konkrete. Ajo që po shohim fatkeqësisht është që zgjedhjet po na trokasin, jo që na kena nevojë për zgjedhje, se u dashtë më ba një qeveri edhe më ba me ecë për para. Unë kom kritika dhe ndaj partive ish opozitare të cilat nuk arritën më ba bashkë. E din që thira jonë në për studio televizive vazhdimisht ka qenë drejtuar që në partive bënë bashkë, bënë qeverinë sepse numrat i kene. Do më thonë, ajo vetëvendosja është fakt që ka dale para, mirë po dhe këtu parti tjera nëse i bëjmë bashkë, kanë ma shumë vota se vetëvendosja. Edhe vetëvendosja ka qenë koalicion me 2-3 parti tjera. Edhe këto ta bëjnë një koalicion, por nuk ishte vullnet, sidomos nga Lumir Avdigjiku i cili u betonizua dhe tha s'po du me bo me kërkon heqë, edhe si pasoj po na presin zgjedhjet e jashtëzakonshme. Po ajo që është më e rrezikshme që ne si shtet që nga vit që kur jemi shtet nuk është që jemi përballë me çështjen e buxhetit. Pra neve po na rrezikohet buxheti dhe është një numër i madh i njerëzve që punojnë në shërbimin publik dhe që varen nga buxheti i shtetit, domethënë varen nga pagat e buxhetit të shtetit. Dhe me pruti situatën në një kolaps të tillë ose në një gjendje ku punëtor ka nisë më frigu, a kanë me pas paga, a s'kanë me pas paga, për një me kjo është e pafalshme, dhe dikush duhet mund dëshku që ka pru vendin në këtë situatë të tillë. Dhe ajo që duhet mund dëshku më shumë dhe është lëvizja vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje i ka pas 48 deputet. Tash para menone Hashim Thaçi të kish pas 48 deputet. 3 qeverit i kish ba. Kryetarën e OKB se kishë zgjedhë. Se lemo, 28 deputet i ki, edhe s'parin me bon qeverin, kjo është se s'ki vullnet politik me bon qeverin. Po të pëlqen që shtu me jetu në kaos, sepse ne gjithë të dim se lëvizja vetëvendosja orë në pushtet në prej kaosit. Dhe më thonë prej rrugës, u mësu me gjujt, me kundrështu, me po kaose, edhe tash po mënon se edhe në qeveri duhet me kaose. Komplet kone ka pas në kaos. Aferdit, 8 muaj ditë, prej kur i kemi pas paraversisht të zgjedhjet e fundit, na kanë thonë që në votona i kryetarin e kuvendit se ne i kemi numrat për qeveri. Se cili akter i vetëvendosjes ka dalë në televizion ka thonë testana. Mirë, ish opozita, votoj kryetarin e kuvendit, u zgjedh kryetarin e kuvendit, dakord, u testu si ka numra. A i bjen kjo që jemi gënyu edhe na, edhe komplet skena politike është gënyu. Edhe pyetja është pse kaq lehtë amnestohet një njeri që gënjen për 8 muaj. Hipotetikisht, më fal, sikur të kishte ndodhur me një lider tjetër, lloç për gardë këshin bë. Pse pa amnestohet kaq lehtë? Ne që e njohim politikën e tij edhe mënyrën se si sillet, ne kemi thënë vazhdimisht se kjo është lojë, se nuk i ka numrat. Edhe ato lojnat që i bonin në kuvend me atë komisionin e fshehur, apo të kujtohet që qiti disa herë në... Derisa Konstitucia është pallet e pavlefshme.
50 hera sa herë, në të gjithë kena thonë që nuk i ka numra, që nëse ti ki numrat për qeveri, qëta numra janë edhe për kuvend, nuk ndryshon kjo për pune. Ai që ka vendos me hi në qeveri me ty, ai ta voton kryetarën e kuvendit edhe ta voton qeverin dhe hynë qeveri me ty. Pra nuk i ka pas qënë start, as nuk ka pas as ndo një angazhem jeton mi pas. Letrat që ja ka dërgu edhe Lidhjes Demokratike, dyqysh, hajtë sa me thonë ja dërgova, unë po t'i qëj qëtu letra, po ti mos hajde me mua, apo këpëton? Dje e të regun për më ta vërtetu këto, dje mëse haro të regimin, falë Luna, dje e këshim bo një analizë dhe dëgjova dikone për media, kur ju ka dërgu letra Lidhjes Demokratike të Kosovës, i ka bo ftesë, as nuk ka caktu vend, as orë, as gjë. Dhe më thonë, qëqit letër, unë për thiri, po më thirë, po ku kena mu zatet, apo vjen emision, po ku në emision, ku është emision, ku. Jo, edhe ajo përmbajtja e letrës që që e në më thonë, unë po juftoj juve, dhe gja, më kujtojt një paragraf, ju nuk jeni që të një bo koalicione dhe mere, që këni bo thot me PDK-në, me AA-kënë, javë numran ato. Edhe qka nëse nuk bëni koalicion me neve, na kena me shku në zgjedhje, dhe keni me detyrua apet me orë me neve. Kështu që ma mirë po bojnë ashtë tash koalicion, apo këdëm mënyra se si javë shkru në atë letër është irituse. Edhe absolutisht jo serioze. Javë qënë letrën për mi bo nërvaz. Eksakt, për mi bo nërvaz. Javë qënë letrën për mi bo nërvaz. A menon që në qofë se shkojmë në zgjedhje, ka për t'i mëri prap ta numra lëvizjave të vendosje? Jo, unë nuk menoj që kam imri ma këta numra. Kjo është dëshira, është besim? Jo, është besim. Unë nuk menoj që se ka fillu ranja, por që fatërsisht do t'a kem të parën, sërish, sepse është vështirë një njeri kur të bindë diçka dhe kjo nuk është që i ka bindë njerëzit për një muj, ose për 2 muj. Kjo ka investu në bindje për 20 vjetë. Në më thonë të ka binde. Kjo është i keqe, kjo e hajne, kjo qëtu, dhe ty je bindë, mo që kjo për një mek ta jonë hajna, edhe për një mek ta jonë të shkatru këtë vend. Kjo ka arrit me bindë një shtres të njerëzve. Nuk nga ka bindë mua ty, po një shtres të njerëzve ka bindë. Edhe tash me atë shtres të njerëzve, fatkeqësisht nuk po ka dikush tjetër me punu për me i bindë që është e kundërta. Përveç neve që po dalë në përmedia që po i thoj mendimet e tona. Nuk kemi një parti politike në opozit, nuk kemi një opozit që ka kauzë. Do më thonë një opozit që ma shumë e qyrë qa po bënë Albini, edhe qa po thujnë analistat në mramje në media që më mënu ata nesër me dalë me bënë një postim. Pra nuk kja një kauzë dhe një opozit të forë që mundët mi thonë ti e qytetari si kjo nuk është to, po është to. Do më thonë, qysh ka arrin ty mi bindë për vitet të tëra që ta jënë hojna, pakon hojna hesh njerëzit bre, kjo anë pushtetu dhe hojna. Ka pak hojna, po jo gjithë. Jo, nuk u kanë krejt klasa politike që ka paraqit kjo. Do më thonë, kjo anë pushtet me parullën hojnat në burg, u dalë për protesta, ka gju ku vendin, ta ka gju gazin lociat, edhe sërish po vazhdojnë me moni numër të marrë të vota. Për një me kjo është e dhemshme. Po problemi është te opozita e jonë, që ta opozita hale menojnë që me bo me thonë, diçka që mos po ju thotë kjo diçka që nuk ju pëlqen atyne. Pra nuk e kemi një opozit të qlirume, një opozit që nuk frigot, po letë thotë, bre se shka që a thotë ma shumë se që ka thonë. Në më thonë, ja i ty jap ka numëru tyne partive, kini baktaje, ja nuk i dikush, pra leni se ty kur do që keni me folë, kjo ka sërish ka me folë. Prap këm ja përmenë, si kur me rastin e uranit. Po, merë në gudzimin edhe dilni për para edhe merë një proceset për para. Në politik hyjet me pas gudzim, me marë vendime. Nuk hyjet politik me thonë, ola unë e pohim që aty votanë mjë qytetarët. E për qa me të votu se po du me najtë në opozit. E për qa me të votu në ty me najtë në opozit. Unë po du me të votu ty për me ka në pushteti, për me marë vendime ti. Edhe në ashta me pas në mundësi në interes me këry. Po jo të shtetit, po jo ti me të votu në ty me najtë në opozita. Kjo është logika e keqe që e kanë kriju partit ishë opozitare. Partit ishë opozitare. Nashta ata dhe familjet e ty në jetojnë mirë dhe kjo është arsye. Nuk edhe në dyshimun e që nuk jetojnë mirë ata.
e bojnë jetë cilësore. Mirë po, në momentin... pse mu... Ja, në momentin që ti merë përgjegjësi... Pse mu zhagit në për asfalt, në me lazëm, me më mirë. Është fakt që ata janë në pozicionet mira, i kanë ro parat e mira, i kanë parat e sigurta, po momentin që ti je në politik, futesh në politik, ti dush me marë përgjegjësi. Nuk futesh ti në politik bre me najt? Apo kupton? Për me fol, na po dalim po folëm. Ti futesh politik me çu dorën e me marë përgjegjësi, me bë vendime të vështira. A ka pas vendim jeton më i vështirë se vendimi i gjykatës speciale? Ma thuaj ti. Ja, s'ka pas. Asnjë vendim më i vështirë s'ukon. Çet vendim e ka marrë Hashim Thaçi, vetë është në burg, po e ka marrë se ka menuar që për Kosovën është vendim më i mirë me themelu gjykatën speciale, se sa mos me themelu gjykatën speciale, me i marrë ku me ditë sa sankcione prej shteteve mike, me themelu gjykatën Këshilli i Sigurimit, pra i kanë qitë disa arsye dhe kanë vendosur me marrë një vendim të vështirë të cilin po e vuajnë vetë. Po, gjithmonë të e qitë Kosovën të parën, pastaj vetën. Ne kemë nevojë për politikanë të tillë që marrin vendimet që i quajnë proceset për para. E që fatkeqësisht po kemi. Afërditur, të falenderoj. Faleminderit edhe ti. Që ishe pjesë e emisionit Jetë e Jetë. Unë kalova shumë mirë me tregimet e tuaja dhe mënyrën se si jo i artikuloni. Kënaqësi shumë për mua. Faleminderit edhe ti për ktesën. Miqtë e mi, deri në emisionin tjetër, miru ta kofshim.